Po i shef këto shoqet e mia këtu, shife, shife sa janë mbledhur, shife Gazo. Këto ta qajnë hallin ty, Gazo. Po si më turpërove sot mo, ashtu, ha? Se që je një tip spiuni e di tërë dynjaja. Po qa e kishet atë të Edit me Belindën? Apo se dije që kryeministre kishte eventi me fëmijët për 16 maj? Se në 11 maj mbaron filmi juaj, Gazo. Po ne do të vazhdojmë punën. Do presim tërë Europën në Tiranë. Apo je pak xheloz për Edin, më raftë pika. S'ke faj, jo. Ik tani dhe mos na shiko nga televizori, Gazo, se do të bjerë të fikët nga vetmia që të ka kap. Po vetë e ke fajin, mo Gazo, vetë, se je i spërdredhur shumë, je balerin që vetëm tundesh, mo Gazo. Po si të thërrasin tek PD-ja, ha? Gazi i Zegjines, ha? Po mirë ta thonë, realitetin të thonë, mo Gazo, se vetëm unë ta qaj ty halli, se s'të do askush, hiq mo, hiq, hiq Gazo, hiq fare, askush të hap ty derën. Ika tani, Gazo, se kam këtë takimin e mrekullueshëm me këto gratë e qarkut të Fierit. Pafshim, Gazo, në 11 maj këto.